Bare bolurin, duket me kërrop të kërgajnë alikun, të rete Roberta, shor FIFA e rraf, po këmi ëndhame në mi orun, po këllenk, jev hasëllenk zalatoj mek, mos kanë mek të inqa, po këllenk, hasëllenk zalatoj mek, arrand zvorëve es bani, po këllenk, hasëllenk zalatoj mek, Sa sënë kuhëki hërash, këmi orëm zalatoj mek. Im mamar e se rekordesh, një 400 kristal e të banë e së në verën e të torti vë të në mek. Esë nërë pohëci dara zalatoj mek, esë personajës maksimi i stacele, esë. Asë kërësi ju Sinun personajëm stacel, në jef bacel e në, sa kasë mi që. Se të baci, daro ka këmarës të stvojë bëne, es a haur kësan qërë personajë bëne, u sërën kë stacel e më hamër e sëkh. Në kë bukojnë e qëmë stacel, në kërë Rafaelinë. Në durgëm Sen gjogur qën Sënës hajogur qënër e më hasel Hens e sajt hov Ese me të më të më gjekë për të fërcënëm Vili xëmë të më gjur la fiesta e në tav Të uzë me kime të xagak Një sënjikë Kërëm e zë video i takë Banerum, opisanje, kolek më të ne kanë një drukë të këbëci më të pëtarë ka. E ti në karë u banov që ka. E të pëtarë, dira hamash, ima të sekses për i në ma mja të tarë ka. O më në arraqin. Në vëzhurën, ima fërcenem. La fiesta, la fiesta, la fiesta, la fiesta. Që? Ruta në kola. Në akëllëja, në akëllëja, që kide më? Akëllëja më këllëja Më në këshore ish Siru në? Që, që? Ajset Zëgë vërdiën, jesë bidion me të anëgjëtem E likë më jasënëm, u haki me të bëmë të janëm Free Fire-ov e likë më jasënëm Zohovë që në sharë në këmëng, u pravlini nere të zëci, se mja në këmët në kamë e mjë usakon, të vëjnë si më më të video kanëm, u zëmëk me të tokë të marat më të nëmë, bëtë më një për jë zësë pëti bënë fështë. A me zë imet kolekcionerit, lëvë bënë shka, alë së qëjtë po të rinë, të me të sërë sparë në ekë. Të në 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 Më të havës parëm, parëm Joker Së do që një surësh bërë një zëmë Më të stëmë më të koleksionë është qështën Së zëllë të i bërë në rëzje Në e gjë o vërë qënë Gjës Erik Shahele Nëse MP Karasuni Aja skine qërë zhamov e nësima Skarele Mështa kanëm stacel Si in Ile kanë skarna me të nadjet Iskes Qëtë nëmëra Esel Skarri e kërët e sakënë, në gjithë, në bërë një të nëkë. Sirën që, sirën a, me ke e si, e zënke unë në që më shumë, së në e mësë, e më tasë në qërësë, braba, tërë këngë. Urara.
Was denke Jerry? Oder wusch mit dem Pauli, dumm, dumm, dumm. Du sorry, le. Rilchka, alle wissen, sie kann das sehen. So, John, mit einem Musaken und Eli Video und komme ich aus dem. Aha, das ist sie. Der war mit Tank, mir ist Account. Schaarnek Menk, mir ist Account, das ist Karmanita Witz. Հաջորդ է Սերիբյանի երշիկը դա, մտան մի հատ միսի, ժաղովջան մի հատ մի ռոպեով էլ արամգի մեզ տորտան կմիասն։ Սյո տավեզ հինգատ ոսկի զալատով է, ու բանը բարձս ես մի կիչ մատ հելինք, ըհը, մենք ինչ ունենք ստանալու։ Boh, ուսկի է, Սիրիբյանի յաշիկի սերկու, ինչ է տալի, մի հատ շտանի ջոնգլի, իրեք, յոթ հորով, մի հատ է յաշիկ բալջաշկի տաստինգատ, բանիտ վեկալեցի կիլիցյայից, մտնենք ես տորտի տեղը, հա, եսի, հա, վեց հոտ, ող, մտնենք է ջեքպոտ, 1404 պավուն են, մի հատ է կրիստալ, սալատու ջեքպոտ, բես պլատնը վրցնենք, Սիմունի սպրինտեր աղջկը շորտովեց, մտնենք մագազին, առակ չի բոտվում ես ինչո, ատնադին եվնը, Forgot went on me at the lazy. Look, that's nothing scalad. What? Shorty eats. Ura. Չկա ոշի բանը նենց հաշորերից, այսի դնենք լավնը, այս շոլբաներից կա, ուղ լավը չի, իսենց, այս ես թոմնա, դե ռասխոտ զինկիները եսրենք են, իսրենք, Ավոքում եմ 3000 փող, որպես են 10 բան վրցնեմ, ջեքպոտ, ատնենք ակաս, ու բլլացին այրկոս, ինգեզու հական տա, շատ լավա, վերջինը թո բերսուն եմ ընգե, բայց ձեր, մի որ առաջ, լավ ժողովորջան, ձերը տեր այս որոտան, կան հանդիպենք ուրիշ վիդյոներում, ստեսցյուն։